dërguar i shefes së politikës së jashtme të BE-s për Shqipërinë dhe Bosnjë-Hercegovinën Miroslav Lajçak ka deklaruar se Shqipëria mban vendin e parë për krizë politike. Në intervistë për agjencinë prestigjioze të lajmeve Reuters, Lajçak ka pohuar se palët duhet të gjejnë rrugën e dialogut për të dalë nga kjo situatë. There are countries where development is not satisfactory. Ka shtete ku zhvillimi nuk është i kënaqshëm. Vendet po shkojnë drejt sfidave të politikës së brendshme dhe në disa raste ne flasim për kriza politike, në të cilën Shqipëria është e para. Po cila është arsyeja? Mund të jetë kriza ekonomike, mund të jetë fakti se komuniteti ndërkombëtar dhe Bashkimi Evropian sigurisht po përpiqen që të zgjidhin më shumë problemet e tyre të brendshme ekonomike. Këto vende duhen drejtuar në proceset e integrimit. Filozofia e integrimit evropian është që vendet kanë perspektivën, por ato duhet të kenë anën proaktive. But the philosophy of European integration is that ai ka sqaruar gjithashtu se Shqipëria i ka të qarta kushtet që duhet të plotësojë për të marrë statusin e vendit kandidat, dhe se politika nuk po bën aq sa duhet për të arritur ato. There are clear conditions to be met. Janë kushtet e qarta që duhen plotësuar për Shqipërinë që të marrë kandidaturën e statusit brenda fundit të këtij viti, por fatkeqësisht, në vend që të fokusohen në rekomandimet kryesore të përcaktuara nga Bashkimi Evropian, vendi tani është thellësisht i ndarë dhe i fokusuar në konfliktet e brendshme, sesa në integrimin evropian. Lajçak i ka bërë thirrje dy forcave më të mëdha politike që të angazhohen në një dialog të ndershëm dhe ka shprehur gatishmërinë e ndërkombëtarve për të ndihmuar në këtë proces.